Në kuptimin ekonomik të fjalës, si është liri? Vetëm pak. E mbyllim sondazhin, edhe sondazhin, edhe si e vlerësoni kritikën e PZD-s ndaj LDK-s dhe PDK-s. 69% kanë votuar mirë, 31% keq. A është ky sondazhi i parë që e keni fitu? Jo, ty vështirë. A mos ka votu Vetëvendosja këtu? Qyre ma herët votoi ke opozita kur është bashkë Interesant është, me vërtet po është shifër cila për studim është. Amo... Që të vota 69% janë gjysat veves. Kjo i bjen që këta jo rastësisht. Garantoj, si sociolog, me shkollë të kryme sociologji, garantoj që të gjysa janë veve. Unë që i kërkoj votuesve edhe qytetarët e Republikës, pe hekim nonshin, pe lojmë veç gjashtë, veç gjashtin kanë duan. Pra, kërkesa jeme fort e thellë, edhe lutja jeme shumë e thellë është, mos ta lojmë vendin pa opozitë. Okej. Shkojmë me pyetjet e shikuesve, Dardan, sa më shkurt përgjigjemi. E mbajmë atë ë pamjen atje Besi në transmetim.